Rame, ke fillu të umor me shokët e mi, e? Kishe kërku Hysenin që në mjes. Ja ku e ke Hysenin, o Rame. Rame, O Hysen, dy lidhe me hip hop si ki. Hysen Gjurën. Rame, këtu jam këtu, njësia 4. O lul, po shyqyr mër lul e nxore një se pyt mileti a ke njeri, a je veç ti. Koalicioni Euroatlantik, Rame, kandidat për deputet. Ke njësia 4. Hysenit i kam njoft babën, burrë zotni, nëse nuk e ngatroj unë. Ishalla i kanë gjatë jatë. Tjetër ke apo Hysenin laj thaj. E dëgjoj pak, dëgjoj mirë se tani që të ngjalla nuk ta kam ngjen të dëgjoj për ditë që i bi fyllit po me i brim. Ej, Kush s'ka ndodh qa ka me ndodh? Kush s'ka ik qa kanë me ik? Kush s'kom bo qa kom me bo? Bash probleme këto që tash kallzo. E një gjove, a? Po që punë ke me shokët e mi, më Rame? Merru mër burrë me shokët e tu, se po të dalin durësh. Po dëgjoj pra dëgjoj. Dëgjoj dhe ndro regjistër se ke flejt gjatë, duhet me t'i kujtu ca gjona. Bash probleme këto që tash kallzo. Po se le për nesër. Ti je veç një tingull, unë jam orkestër. 100 zogj pula, kundër një luani. 100 zogj pulash kundër një luani. More vesh ajo. Ik tani artist, ik e mos ma qaj hallin mu, po shif meru me bufin se po t'i kullufit demokratët. Edhe jo këtu bosi i fort dhe anej rris quk. Hajde lul. Ec aty. Eci po eci po eci rrugë tem. Unë nuk lyp pa problem. Eci po eci po eci rrugë tem. Ti ma prisha tren. Eci po.